Basha. do të bëjë Zoti Basha? Zoti Basha, dje ka bërë një gabim fatal. Unë kërë e kam dëgjuar në televizion, dhe në moment më ka nërë 4-5 telefonatat nga personalitetet dhe pëtë dësë, që më thoshin në po e dionë qa po thotë. Ka qenë deklarat fatale. A e, jude, e ka fjallën për deklaratën... Uh, që ku... unë nuk kam unë mura si për zgjedhje. Dhe që këto zgjedhje ishin anomalia, anomalive? E para kjo njërë, që unë nuk kam unë mura si për zgjedhje. Dhe kjo është fyrje e inteligencës të gjithë kujtë edhe të ne të gjemi bashkëpunëtorët të ti. E dyta, është nuk mund të jesh ka që i fëtot. Me e... gjitha të, kur kemi folu bashkë në studiot pak të herë në fundit, oh. dhe kur kemi debatuar me sambaj po nëse jam e gabuar më kori kur kemi debatuar dhe kur kemi diskutuar për i humbi basha zgjedhjet e 25, 25 prillit, mm -hmm. apo ishë një masakër zgjedhore, Uh, nuk ka qënë shumë e thjeshtë që ju edhe emrat tjerë të partiz demokratike që e mbështes një bashkën të pranonit që basha i humbi ato zgjedhje. Gjithmonë keni përdorur uh, justifikimin në thonjë jo. zaletemi të masakrës jo. zgjedhore. Uh, Me këtë logjik, basha jo. ka të drejtë të thotë të jo. njëtë gjë për të njëtë jo, një rezultat. Nuk është kësho, sepse qëndrimi im ka qenë qenë, qenë datë 26, në 25 për bëndzirit, në 26 në mëngjes, u jam shpërur të këtë top njuzi. Dhe qëndrimi im ka qenë kostant, që partijet e më ka tike e masakrës zgjidhore, i umi, por edhe për fajtë të zgjidhjeve të, të gabuara që bëri së brëndshmi. Edhe në interpretimin e fushatës elektorale. Ma dje është bërë dhe një debat i im me, me deputetin e Gjirokasës, një debat virtual në përmedia, për, për këtë qëndrimin tim. Sepse unë e kam, kam akuzuar për pa mjaftu organizimin e fushatës, si i pari listës që ishte, duke u kujdesur vetëm për fitoren e ti personale dhe jo për fitoren e mandatit. Ja, ndaj të zoti Bekim, në çonse do analizonim shifrat. Ja, të qëndroni pak, antelute, megjithëse thamë do t'i kthem prapë, do të sjell vetëm një një argument për ta përmbyllur analizën edhe me shifra. Nga analiza e shifrave të zgjedhjeve të 6 marsit, të zgjedhjeve të së djeles, del që partia socialiste ka të njëti nivel vota që ka pasur në 25 pril në 2021 në zgjedhjet e përgjithshme. Në me thënë, do ishë dorë nga akuzat e gjithë të remuajve për masakër zgjedhore, apo do thoni që edhe këto zgjedhje partia socialiste ato vota i ka marrë po njësoj me masakër zgjedhore? Shko, partia dëmë nga tike, këto dit ka, pas, ka bërë Zoti Basha është preur që, se unë nuk kam qenë në këto zona, uhum. dhe është preur që kemi disa në kimimet cila do t'i qëjmë në spak. Për shdole shkelje që ka konstatuar kandidatët për kretarë bashkije, strukturët e partizë demokratike, shtabit e elektorale, naturisht të gjitha duhet denoncuar.